Profesore Soti ishte personalitet i dijeve dhe kapaciteteve të zgjeruara. Ishte një mendje hapur dhe largpamse. Ishte një akademik që jo rallëherë paraqiste edhe paknaqësinë e tij, duke sjellur idesë së vetëruari dhe idetë së drejtës për të ardhmen. Vendi dhe kombi ynë humbi një personalitet me potencë të jashtëzakonshme intelektuale. Ndaj dhimbja nuk është vetëm e tashme, por do t'jetë e përhershme, sepse nuk do t'kemi më kreatorin dhe ideatorin, personalitetin që nxori atë shumë kuadro si profesor universitar dhe shumë prej atyre studentëve që kujtojmë me nostalgji, e ka ndërta që deri ditën e vdekjes e patën një koleg të dashur dhe shumë të respektuar.